Mungesa e transportit publik ka vështirësuar gjatë kësaj jave të parë të hapjes së tyre zhvillimin e kursave të formimit profesional në qytetin e Korçës. Drejtoria e Qendrës së Formimit Profesional Angela Taho tregon se rreth 50% e kursantëve të cilët jetojnë në fshatra apo qytete të tjera nuk ka mundur të ndjekin kurset profesionale gjatë kësaj jave të parë të hapjes së tyre, pasi e kanë pasur të pamundur të paguajnë tarifat e rritura të shërbimit taksi, një problematikë që pritet të zgjidhet sipas Tahos në fillim të javës së ardhshme, ku ashtu si në të gjithë vendin do të nisë funksionimi i transportit publik. Vështirësitë janë shumë të mëdha, pasi pjesa më e madhe e kursantëve janë larg qytetit të Korçës, mungesa e transportit krijon këtë vështirësi, e cila besoj që do të zgjidhet ditën e hënë kur edhe ky shërbim të filloj të funksionojë si të gjitha shërbimet e tjera. Në 13 kurse profesionale të çelura prej të hënës duhet të paraqiteshin 147 kursant, por rreth 50% e tyre nuk ka mundur të frekuentojnë kurset gjatë kësaj jave. Gjatë zhvillimit të orëve teorike e praktike pranë qendrës së formimit profesional ndiqen njëse rregullash të përcaktuara për të ruajtur shëndetin e kursantëve, por edhe të stafit. Ndërsa është kryer edhe ndarja në grupe e kurseve me nga 5 kursant për të siguruar distancimin fizik të tyre. Aktualisht zhvillohen kurset e filluara në vitin 2019 apo ato të nisura në fillim në muajt e parë të vitit 2020. Jemi duke zbatuar rregulloren e hartuar nga Agjencia Kombëtare e Arsimit dhe Formimit Profesional, ku në të gjitha kurset kemi numrin minimal të kursantëve, pra të gjitha kurset janë ndarë në dy grupe sipas apsirave të lejuara dhe të përshtatura këto me metro katror për çdo kursant. Pra ne zhvillojmë një kurs, një grup para dite dhe një mbas dite, me minimalisht 5 kursant në çdo kabinet, sipas metrove katror që ka çdo kabinet. Mësimi zhvillohet kundrejt të gjitha rregullave, të gjithë instruktorët janë të pajisur me maska, me doreza dhe duke ruajtur distancën nga çdo kursant, dhe kursantët gjithashtu zbatojnë të njëjtat rregulla. Taho thekson se pavarësisht kërkesave mjaft larta për hapjen e kurseve të reja për shkak të pandemisë së koronavirusit, të paktën deri në muajin shtator është e pamundur që të bëhet një gjë e tillë.